Një ngjarje shumë e rëndësishme është duke ndodhur në Tiranë. Koreografi mirë njohur Angjelin Preliocaj pati mbrëmjen e djeshme premierën e Swan Lake apo liçenit të mjelmave. Në fakt ai do të vijojë deri në tetor me festivalin e tij të dansit, kur media partner është edhe Top Channel. Ne kemi xhëruar me kamerën tonë disa nga elementet magjik të kësaj shfaqje, e cila do të jetë edhe sonte në mbrëmje. Në djenin tim është gjitha e prenotuar dhe e shitur, po letë shiojmë pak së bashku magjin e baletit Preliocaj.